Ngjarje e rënd ka ndodhur dje në Maliç, në fshatin Zvezd, ku vra me sende të forta 50-vjeçari Hamdi Bylykbashi. Ka qenë fillimisht 50-vjeçari që u konfliktua me babajin dhe ka tentuar ta hedhë në pusin e ujit. Babai i tij 77-vjeçari Shefki Bylykbashi më pas e ka goditur me çekiç që përdoret për thyerjen e gurëve. Mësohet se viktima ishte divorcuar prej disa vitesh dhe ishte konsumues i pijeve alkoolike. Pikrisht ditën e djeshme ai ka shkuar i dehur në shtëpinë e tij dhe më pas është konfliktuar me të atin. Policia po i vijon hetimet për ngjarjen e rënd dhe ka marrë në pyetje të moshuarin për të zbardhur të plot rrethanat e saj.